është eliksir për shëndetin e sorrës. Pse? Për arsye se përveç probiotikëve, që e dim të krejt produktet që fermentohen prej qumështit, përmbajnë sasi të lartë të probiotikëve dhe janë të rëndësishme. Kemi mësu që edhe probiotik në formë të suplementeve janë shumë të rëndësishme për shëndetin tonë. Kefiri përmban edhe prebiotik, ndërsa gjatë fermentimit, për shembull, ka edhe ma shumë vitamina, përmban edhe vitaminën D, edhe pse prebiotik? Për arsye se në florën tonë të zorës, në të gjitha florat kemi miliona bakterie. Edhe na jemi mësu vetëm laktobacilin, për shembull me marrë probiotik të ato flakonat laktobacile, po përderisa është në masë më të madhe, është shumë e vërtet, edhe ai duhet mu kompenzu në momentin që kemi, e supozojmë që është dëmtu, më thënë, flora jonë, edhe bakteriet janë dëmtu, pas përdorimit të antibiotikëve, pas ndaj traume për shembull që ka pësu sistemi tretës, diare, ose e konsiderojmë që janë dëmtu.